Pakujdesia e autoriteteve të aeroportit të Shkupit apo provokim. Këtë janë dy skenarë të mundshëm për ato që i ka ndodhur presidentes së Kosovës Jos Osmani në aeroportin e Shkupit, me datën 1 gusht, thot për Radio Europa e Lirë Afrim Hoti, profesori së drejtës dhe marrëdhënieve ndërkombëtare në Universitetin e Prishtinës. Kjo në bazë të informacioneve që deri më tani janë bërë publike. Prezidenca e Kosovës ka akuzuar autoritetet e Maqedonisë së Veriut për shkelje të praktikave ndërkombëtare dhe Konventës së Vjenës për marrëdhënie diplomatike, duke thënë se më datën 1 gusht presidenti Jos Osmani është tentuar të merre telefoni personal nga një pjesëtar i sigurimit të aeroportit të Shkupit. Këshilltari politik i presidentit Bekim Kupina ka thënë se pavarësisht faktit që janë bërë të ditura rregulla diplomatike, ai ka tentuar fizikisht të shtyjë presidentin me rast, është detyruar të reagojë policia e Kosovës për t'i hapur rrugën. Autoritetet maqedonase i kanë hedhur poshtë akuzat e presidentes kosovare, por thanë se e kanë nisur hetimet për këtë rast. Nga kompania e TAF thanë se departamenti i sigurisë në kuadër të përgjegjësive ka kryer kontrolle standarde të sigurisë, sipas hotit sigurimi i aeroportit absolutisht nuk ka të drejtë të sjellë si të sjellë me presidentin Osmani. Ai konsideron se nëse flasim për skenarin e një pakujdesie, atëherë drita ndërkombëtare parashikon kërkim falje, po parimisht të paktën në bazë të informacioneve që deri më tani kanë dalë në publik, mendoj që janë dy skenarë. Skenari i parë është një pakujdesi autoriteteve të aeroportit të Shkupit. Ne kemi parasysh faktin që edhe në Maqedoninë e Veriut dhe në Kosovë, jo i gjithë stafi që punon nëpër pika kyç që ka përgatitjen e duhur për të kuptuar dhe privilegjet dhe imunitetet diplomatike të autoriteteve publike. Në këtë drejtim mendoj që skenari i parë pra flet për një pakujdesi të stafit, ndërkohë që ekziston mundësia edhe ndonjë skenari tjetër që flet eventualisht për provokime të caktuara, të cilat janë të besueshme në rastin aktual për faktin që tashmë atje kemi edhe elementin serb në qeverinë e Republikës së Maqedonisë së Veriut. Dhe që edhe skenarat e tillë eventualisht nuk do duhet të përjashtoheshin. Në aeroportin e Shkupit ka ndodhur një skandal. Persona të sigurisë së këtij aeroporti kanë tentuar të ndalojnë dhe të cënojnë presidenten e Kosovës Vjosa Osmani, kur ajo po nisej nga ky aeroport për të marrë pjesë në një veprimtari në Sloveni. Persona të fjalë kanë detyruar presidenten që të lëshojë çantën e dorës në skaner dhe i kanë kërkuar që edhe telefoni i saj të skanohej. Kontrolli i sendeve personale është rregull i rutinë dhe i patolerueshëm për çdo qytetar të zakonshëm. Por në bazë të marrëveshjeve ndërkombëtare, sidomos bazuar në Konventën Diplomatike të Vjenës, përmes të cilës rregullohen sjelljet e shteteve për personat e caktuar nga kjo konvent, askush në asnjë aeroport apo dalje dhe hyrje kufitare nuk mund të kontrollojë sendet personale të një presidenti, kryeministri e kështu me radhë të personave me status diplomatik. Megjithatë, një apo disa persona të sigurisë së aeroportit të Shkupit kanë guxuar të shkelin rregullin ndërkombëtar dhe të tentojnë të dhunojnë të drejtën ndërkombëtare në rastin në fjalë. Këta persona nuk janë thjesht individa ose grup individësh, ata janë urdhëruar nga dikush me autoritet të posaçëm në institucionet maqedonase për të kryer këtë akt, që krijoi një skandal në marrëdhënien midis dy vendeve fqinje. Për këtë arsye, nuk e shoh skandalin e aeroportit të Shkupit si një akt kundër presidentes, sa kundër Kosovës dhe të sponsorizuar nga qarqe serbe dhe ruse. Në qeverinë e institucionet e Maqedonisë së Veriut, çdo akt si ky kundër autoriteteve të Kosovës nga cili do vende aeroport që nxitet, është një akt kundër shtetit të Kosovës dhe pavarësisë së saj. Por me sa duket Maqedonia e Veriut është vendi ku eksperimentohet lehtësisht diversioni, si ai të entes së kaluar në Shkup. Maqedonia e Veriut është e njohur si një vend me përbërje dhe ndjenja të përzierja pro dhe kundra. Padyshim se shqiptarët janë pro euroatlantik, po ashtu si një pjesë e maqedonasve, ndërkohë që segmentet të saktuara të popullsisë së saj janë edhe pro serbe edhe pro bullgare. Copëzimi i publikut në pro dhe kundër ka prodhuar edhe copëzimin e politikës së krahut Maqedonas. Nëse shqiptarët janë të copëzuar, ata e bëjnë këtë thjesht për interesat të pushtetit dhe qëndrojnë në rrafshin politik brenda familjes së tyre. Por ata janë unik në mbështetjen që japin orientimit euroatlantik të Maqedonisë. Këtë e dëshmojnë gjithashtu edhe të dhënat e sondazheve që bëhen vazhdimisht. Përkundrazi janë maqedonasit me shumicë antiperëndimore dhe kjo ndodh sepse grupe politikanësh maqedonas ushqejnë urrejtje ndaj shqiptarëve dhe kjo urrejtje e tyre funksionon si pas parimit, miku i armikut tim është armiku im. Fakti që shqiptarët janë pro perëndimori nxit maqedonasit ose një pjesë të madhe për tyre, që të ndjekin kursin pro lindor dhe pro rus. Nëse i shtojmë kësaj edhe investimin rus e serb në këtë fashë të besimit dhe orientimit të këtyre grupeve maqedonase, atëherë kuptojmë se cili është pozicioni i tyre aktiv kundër shqiptarëve e në rastin konkret kundër Kosovës. Në anën tjetër, veprimet e tilla si diversioni segmenteve antishqiptare maqedonase kundër Vjosa Osmanit na provojnë se sa lehtësisht mund të destabilizohet situata në këtë vend. Ministria e Brendshme në Shkup ka lëshuar një komunikat me këtë rast, me të cilën më shumë merret me ndërhyrjen e stafit të sigurisë së kreut të parlamentit Afrim Gashi, tesa me shkeljen e ligjit maqedonase ndërkombëtar nga forcat e sigurisë së aeroportit të Shkupit. Dikush në këtë ministri ka marrë përsipër që ta transferoj problemin tek ata që e mbrojtën presidentin e Kosovës,
pra që të shfaqësoj autorët e këtij akt bandidez. Kjo është gjithashtu një provë tjetër se segmentet pro-serbe dhe pro-ruse në administratën e shtetit të Maqedonisë së Veriut janë trimëruar dhe guxojnë të kryejnë akte të tilla të papranueshme dhe antiligjore. Prandaj edhe ngjarja e Sentës në aeroportin e Shkupit ku u dhunua e drejta dhe digniteti i kreut të shtetit të Kosovës e shoh me shqetësim për te kufive të kësaj ngjarje. Ajo mund të jetë një sinjal se shteti i Maqedonisë së Veriut mund të destabilizohet lehtësisht. Destabilizimi i tij do të sjellë zhbërjen e këtij shteti, pra do të thotë luftë. Atëherë Shkupi nuk do të jetë më kryeqyteti i Maqedonisë së Veriut, por do të bëhet kryeqyteti i Dardanisë, siç ishte në kohët antike e moderne të shoqërisë njerëzore. Është në interesin e Maqedonasve dhe të shqiptarëve njëkohësisht të jetojnë në paqe dhe në harmoni në një shtet të përbashkët. Por nëse Maqedonasi dhe politikanët Maqedonas kërkojnë luftë, atëherë ata duhet ta dinë se luftën e kanë të humbur ende pa e nisur atë. Kompromisi dhe respekti shqiptarëve për fshirë dhe shtetin e Kosovës është e vetmja alternative paqes.